e fi keshillon Luizin që të mos ndihmoje më banorët, se kur Luizi i ndihmon ata i kthejnë shpinën, pas rikthimit në shtëpinë e famshëm, e fi u bë sërish ndër banorët më të komentuara duke krijuar shumë debate me banorët e tjerë, por, ajo po e vazhdon shoqërinë me Luiz Eilin, aty ku e la pas elelminim të saj të parë dhe këtë po e dëshmon vazhdimisht, edhe në një diskutim të fundit që Efi kishte gjatë ditës së sotme me Luizin. Ajo ka tentuar që t'i jepte disa këshilla këngëtarit Shkodran, Efi i. Tha që ai duhet të fokusohet tek vetja dhe të mos e ndihmonte askënd më në këtë aventurë, por të synonte fitoren. Ti gjëja e mirë që duhet të bësh është të fokusohesh te vetja jote, mos haro qëllimin dhe lëri njerëzit e tjerë, ti do të fitosh. Fito, se kush do të jetë pas teje nuk ka rëndësi, na lër ne që duam të mundohemi, mos u merr më të ngresh njeri, e me debate, kanë mbetur edhe pak ditë mos haro, i tha Efi.